Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 17 në RTK. Në Prishtinë po mbahet seminari 102 të Ross Ruth i Asamblesë Parlamentare të NATO-s, ku për 3 ditë do trajtohet tema integrimi euroatlantik i Ballkanit Perëndimor, sfidat e zgjatura, realitetet e reja dhe perspektivat e ardhshme. Zyrtarë të institucioneve të vendit deklaruan se Kosova do t'i kryejë të gjitha reformat e nevojshme për t'u bërë anëtare e NATO-s. Do të ndjekim deklaratat e presidentes dhe të kryeparlamentarit të Kosovës. Vendet e Ballkanit Perëndimor e din fare mirë se cilat janë pasojat e luftrave të përgjithshme në qendër të Evropës. Unë përfaqësoj një popull që kanë qenë viktime gjenocidit, krimeve të luftës dhe krimeve kundër njerëzimit. Sakrifica e vërtet dhe qëndrueshmëria kanë sjellur deri tek liria e fituar me gjakë, me djersë. Ndërsa Kosova dhe vendet tjera janë të rrezikuara nga sfidat të shumta, Kosova dhe fqinjtë, shumica fqinjve tanë, janë duke kontribuar gjithnjë më shumë në mënyrë pozitive për të kontribuar tek çështje transatlantike dhe ne jemi të rreshtuar plotësisht se përket çështjeve nga Rusia deri tek klima, deri tek luftimi terrorizmit, ndryshimeve klimatike, energjetike e kështu me radhë, shumë më shumë. Kosova është anëtare familjes euroatlantike përkushtuar për partneritet dhe për aleancë. Republika e Kosovës natyrshëm dhe fuqishëm është rreshtuar me botën demokratike. Ne si shtet jemi absolutisht të koordinuar me politikën e sankcioneve të Bashkimit Evropian dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës kundër Federatës Ruse. Ne kuptojmë në për çka po kalon populli i Ukrainës si askush tjetër. Me që vet ishim një popull që u sulmua në vendin e vet nga Serbia e Miloševićit në vitin 1998. NATO ja kontribuan drejt për drejt në sigurin e shtetit ton. Duke u nisur nga gjendja sigurisë në botë, shtetet që kontribuojnë përmes trupave ushtarake në KFOR, po e shtojnë edhe pranin e tyre këto ditë e fundit edhe në Kosovë. Kosova do t'i kryej të gjitha reformat e nevojshme që një dit të bët antare e NATO-s. Së bashku do t'a kthejmë edhe FSK-n në një ushtri bashkohore dhe të integruar plotësisht në NATO-n, aliancën më të fuqishme të shteteve demokratike. E në përmjet një video mesajji gjatë seminarit Ross Ruth të Asamblejës Parlamentare të NATO-s që pëmbat në Prishtin, Presidenti Asamblejës Parlamentare të NATO-s Gerard Kenoli deklaroj se mos marveshjet në dërmjet Prishtinës e Beogradit po e pengojnë integrimin e vendeve të rajonit. Ky rajon i Ballkanit Perëndimor ka qenë dëshmitar për vitet e tëra se si forcat e autoritarizmit kanë zgjeruar ndikimin e tyre destabilizues. Mos marveshjet për çështjet themelore mes Beogradit dhe Prishtinës, çështjet e jo zgjidhura e pengojnë rajonin që shkoj drejt integrimit. Shtetet demokratike duhet vazhdojnë me punën e tyre për stabilizim në rajon. Ne kemi dyfishuar përpjekjet tona për të mbrojtur vlerat demokratike dhe institucionet. Për Ballkanin Perëndimor, rruga e demokracisë është sikurse ajo drejt integrimit euroatlantik që kërkon përkushtim. Do të ndrojmë tani temë të ndëruar shikues, lidhur me grevën arsim, kryetari i Zbashkut Rahmani Ashara i ka reaguar ministrës arsimit Arbrien Agavci. Ai ka shkruar se muaj më parë sindikata e kishte njoftuar me kërkesat legjitime të tyre, por që Agavci s'kishte bërë asgjë për to, e duke ardhur drejt te greva e punëtorve. Ai shtoi se ministria as para grevës e as gjatë saj nuk u tregua ministra arsimit dhe nuk ju dëgjua zëri në emër të punëtorve të arsimit. Madje Ashara i kritikoi Agavcin se duar trokitin dhe shkimin e punëtorve të arsimit sa për t'i hyrë në qejf kryeministrit të vendit.
Ministria Ekonomisë në përmjet një njoftimi ka bërë të ditur si janë duke monitoruar tregun për parandalim të rritjes së çmimeve për pajisjet subvencionare. Në njoftim thuhet se institucionet relevante, përfshirë Inspektoratin e Tregut, janë duke monitoruar në teren keqpërdorimet potenciale të çmimeve të pajisjeve eficiente të energjisë, të cilat janë duke u subvencionuar. Ministria po ashtu ka kërkuar angazhimin e autoritetit të konkurrencës që ka kompetencë për të hetuar dhe për të parandaluar kartelet dhe keqpërdorimin e pozitës dominuese. Ky reagim i ministrisë vjen një ditë pas raportimit të RTK-s për këtë situatë. E Ministria Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë ka publikuar çmimet e derivateve për 24 orëve të ardhshme në Kosovë. Çmimi maksimal i naftës për të shtunën është 1,67 €, ndërkaq për benzinë është 1,39 €. Çmimi maksimal i lejuar i produktit të gazit mbetet i njëjtë, 76 €. Ju sjellim tani lajmet kryesore nga bota. Ura më e rëndësishme që lidh gatishullin e Krimes me Rusin është kapluar nga zjarri si pasojë një shpërthimi të fuqishëm. Një shpërthim në urën strategjike rrugore dhe hekurudhore që lidh Rusin me gatishullin e Krimes të shtunën blokoi një pjesë të rrugës që çonte trafiku në një drejtim, duke nxitur mesazhe gëzimi nga zyrtarët ukrainas për pa pretendim të drejtë për drejtë të përgjegjësisë. Rusia pushtoi Krimen nga Ukraina në vitin 2014, kurse ura 19 km që e lidha të me rrjetin e transportit të Rusis u hap me bujë të madhe nga presidenti Putin 4 vjet më vonë. Tani ajo përfaqëson një rrugë thelpsore furnizimi për forcat ruse që kanë marrë kontrollin e pjesës më të madhe të rajonit Herson të Ukrainës jugore. Komiteti Kombëtar Rus kundër terrorizmit ka thënë në rrjetet sociale se shpërthimi ndodhi në orën 6:07 të mëngjesit në një kamion mallrash dhe bëri që 7 vagon cisternë me karburant të marrin flak në një tren që shkonte për në Gadishull. Ai tha se dy pjesë të urës rrugore ishin shëmbur pjesërisht, por harku që përfshin ngushticën e Kërçit, rruga ujore përmes të cilës anijet udhtojnë mes detit të Zi dhe detit Azov, nuk u dëmtua. Sergej Aksionov, guvernator rus i Krimes, ka thënë në rrjetet sociale se ura rrugore ishte ende e paprekur në një drejtim, megjithëse trafiku ishte pezulluar, ndërsa dëmi është vlerësuar. Një këshilltar presidencial ukrainas postoi një mesazh në Twitter duke thënë se incidenti ishte vetëm fillimi, por nuk tha se forcat ukrainase ishin përgjegjëse për shpërthimin. Sipas tij, çdo gjë e paligjshme duhet të shkatërrohet, çdo gjë që është vjedhur duhet t'i kthehet Ukrainës, gjithçka e pushtuar nga Rusia duhet të dëbohet, ka shkruar Mikhailo Podolyak. Ndërsa zëdhënësi i Kremlinit ka thënë se presidenti Putin ka udhëzuar qeverinë të krijojë një komision shtetror për të hetuar incidentin, kurse agjencia ruse Interfax citoi kryetarin e Këshillit Shtetror të ashtu quajtur të Republikës së Krimes, Vladimir Konstantinov, të ketë thënë se vandalet ukrainas arritën të kapin urën e Krimes me duart e tyre të gjakosura. E në anën tjetër, presidenti Ukrainës Volodymyr Zelensky ka deklaruar se bota duhet të veprojë tani për të ndaluar kërcënimin bërthamor të Rusisë. Presidenti Ukrainës Volodymyr Zelensky ka thënë se zyrtarët rus kanë filluar të përgatisin shoqërinë e tyre për përdorimin e mundshëm të armëve bërthamore. Kjo është shumë e rrezikshme sipas tij, por megjithatë ai shtoi se nuk beson se Rusia është ende gati të përdorë ato. Në një intervistë për BBC-në, presidenti Zelensky mohoi të ketë nxitur sulme ndaj Rusisë duke pretenduar se një vërejtje më parshme ishte përkthyer gabimisht. Duhet të përdorni goditje parandaluese, kishte thënë ai, duke i referuar sanksioneve e jo sulmeve. Komenti fillestar u denoncua nga zëdhënësi i Kremlinit Dimitri Peskov si një apel për të filluar një luftë tjetër botërore, ndërsa ministri i jashtëm rus Sergej Lavrov tha se kjo demonstronte shkakun pse Rusia kishte të drejtë të niste një operacion të saj në Ukrainë. Intervista ndodhi disa orë pasi presidenti amerikan Joe Biden tha se kërcënimi rus për të përdorur armë bërthamore e kishte sjellë botën më afër Armagedonit se në çdo kohë që nga kriza e raketave kubane gjatë luftës së ftohtë.
Presidenti Zelenski ka thënë se duhej veprim tani pasi kërcënimet e Rusis ishin një rrezik për të gjithë planetin. Moska pohoi, ai kishte bërë një hap tashmë duke pushtuar termocentralin bërthamor në Zaporizhia, që është stacioni më i madh bërthamor në Evropë, të cilin presidenti Putin po përpiqet ta kthejë në pronë ruse. Në javët e fundit, ushtria ukrainase ka rimarë pjesë të mëdha të territorit në një kundërofensivë të suksesshme që ka detyruar trupat ruse të praktikojnë pozicionet e mbajtura prej kohësh. Në atë që Kievi e përshkruan si përgjigjen e Moskës ndaj disfatës së saj, presidenti Putin ka përfshirë në Rusi 4 rajone pjesërisht të okupuara të Ukrainës. Projekti i fundit i artistit britanik Sam Cox ishte të kthej shtëpinë e tij në pikturë. Çdo centimetër e shtëpisë është mbuluar me përshkrime, figurash dhe simbolesh. U deshën 2 vjet, më shumë se 200 litra ngjyrë të bardhë, 400 kanaqe ngjyrë të zezë dhe afër 3000 stilolapsa për ta realizuar këtë projekt. Një artist britanik e ka quar dekorimin e shtëpisë në një nivel të ri, duke pikturuar gjithë shtëpinë e tij në Kent në Anglinë Jugore. Nga muret e jashtme deri te lavamani kuzhinës, Sam Cox, i njohur si Mr. Doodle, ka buluar çdo centimetër të shtëpisë së tij me përshkrime figurash dhe simbolesh. Është një proces kaq i mrekullueshëm, tha Cox për punën e tij në një intervistë me BBC. It's just such a great process. You feel... Cox kaloi 2 vjet duke dekoruar shtëpinë me 12 dhoma dhe ju deshën disa vite për të planifikuar sipas një postimi në faqen e artistit në Instagram. Videot e veprave të zotit Doodles kanë marrë miliona shikime në platformat e tij të mediave sociale. Më shumë se 200 litra ngjyrë të bardhë, 400 kanaqe ngjyrë të zezë dhe afër 3000 stilolapsa janë përdorë për këtë projekt. Të nderuar shikues, kjo ishte e tëra për këtë edicion të lajmeve. Mos harroni ta ndiqni edicionin qendror në orën 19:30. Mirupafshim.